Përderisa dialogu vazhdon, ka një dritë të hapur për Kosovën, kështu shpreh presidentja slovenisë Natasha Pirc Musar pas një takimi të zhvilluar me homologen Vjosa Osmani në Prishtinë. Ajo tha se është e lumtur që Slovenia ka investuar në Kosovë dhe se uron që Kosova të hyjë në KE dhe në BE sa më shpejt. Përderisa dialogu vazhdon, ka një dritë të hapur, jam e sigurt se Prishtina dhe Beogradi do gjejnë një rrugë të përbashkët për hir të qytetarëve të tyre. Antarësimi në Këshillin e Evropës është në shërbim të popullit në fund të fundit për shqiptarët e Kosovës. U tronditja që sot Vjosa më tha se Kosova nuk ka qasje në gjykatën evropiane për të drejtat e njeriut. Kjo është e padrejtë, ne do ju mbështesim më tej. Por e që Kosova të hyjë në Këshillin e Evropës, hapi tjetër është Bashkimi Evropian. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani kërkoi mbështetje për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe në organizatat e tjera ndërkombëtare nga Slovenia. Pas takimit me homologen slovene, Osmani tha se ky shtet e ka ndihmuar Kosovën që nga shpallja e pavarësisë. Rruga e Kosovës është e qartë, ne synojmë antarësimin në Bashkimin Evropian, në NATO dhe në gjitha organizata tjera ndërkombëtare ku ndajmë vlerat përbashkëta. Për këto vlera populli dhe kombyn ka kontribuar shumë para se të formohej Bashkimi Evropian e NATO-ja. Për këto vlera, kombi ynë dhe populli ynë ka kontribuar dhe ka luftuar para shumë e shumë shekujsh. Qytetarët e Kosovës janë po aq evropian dhe kontribojnë për vlerat e përbashkëta mbi të cilat është ndërtuar BE-ja, njësoj sikurse edhe popujt evropian. Presidentja Osmani falenderoi homologen slovene për prezencën në këtë forum dhe mbështetjen e Kosovës në këtë fazë të rëndësishme.